Zoti Berisha, ju përmendët një hotel të Damian Gjiknurit. A keni biseduar ju me dëshmitarët që ju i përmendët dhe ata kanë ofruar këto dëshmitarë që janë të gatshëm të dëshmojnë publikisht ndonjë provë që ju e keni parë dhe mund ta paraqitni në ditët në vim? Tani me që po më pyet, mund të them që dëshmitari është shumë i sigurt. Sepse dëshmitari ka qenë në brëndit asaj çështje. A e lezove ti arkitekten? A e lezove që i thot Albana Moçka, mos i dërgo më fatura Zotos, arkitekta ajo, po ajo dha një tregues shumë të qartë se kush po paguante interiorin e vilës. Unë them që zotria është një qytetar i guximshëm, është një njeri shumë i ndershëm dhe jam i binur që nëse hetohet hoteli, ai mund të dëshmojë shumë në interesin më të mirë të ligjit dhe drejtësisë. A keni ju dini ky dëshmitar është i njohur për prokurorinë e posaçme SPAK, domthonë ka pasur një herë kontakt dhe pse ky dëshmitar nuk shkon sot ti rrëfehet prokurorëve të posaçëm? Nuk e ke marrë vesh ti që shqiptarët i besojnë Sali Berishës? Kanë besim të ku. As nuk tradhtohen, as nuk ashtu, mbrohet, unë bëj publikisht të dhënat. Së shpërgjësia ime kjo është e qytetarëve, kanë besim të ku. Unë nuk i them në njëri mos shko në prokurori, as njërës me këndi juve. Ile, më njëherë edhe them shko. Që shko një edhe në polici dhe në prokurori, se s'pu do shkojnë. Po kjo është... Që që... Tani... Juve në gjuhë të impjanti energjisë. Impjanti energjisë të blejë shtetit gjdo 2.3 megawatt, 2.55 fare ka biles në atë mesataren, për xhepat Ramës dhe të Gjiknurit, edhe s'ka as një jetim. I ndërtuar me parat të takspaguzve, i quajtur koncesion. Po qarë koncesion? Po s'është koncesion ky? Ky është prokurim direkt, në kundërshtim me ligjin. Dhe ignorohet totalisht nga hetimi. Po si mund të ignorohet kjo? Në një kohë thyrë shkelet prap ligji, sepse kjo i takon të këshillit ministrave, dhe jo vendim i ministrit. Do një tashildi, këtu e kam vendim një ministrit. Ja ku është. Ja ku është. I kemi gjitha këtu. Shvis hajdut këtu, kështë kriminel. Se pyrë. Pra, nuk mund të thot kush se impianti i energjisë u imponua, a zese është imponua nga Alptek, Zoto dhe Mërtiri. Jo, mos zotri, kjo është vepër e qeveritarve si për marjes tyre, në të cilën i ipnin 2% shtetit që ndërtonte dhe mbanin për vete 98%. Po hajdut si këta nuk ka toka. Ndaj dhe unë këtu me këto mbroj interesin publik. Kjo është ajo që bëj. Pyetje tjetër? Faleminderit.